Përshëndetje për krejt Mr. Rëtharotu, lini me mua në dritin edhe sot kena orë në varezat e të Suzit. E kena orë për shkak se jënë duke u bo disa gërmime të cilat kanë të bëj me personat e zhdukur gjatë luftës. Të e marë për asyshë në Kosovë, gjatë luftës janë zhduk shumë persona edhe forcat serbe në atë ko kanë përdor lokalitetet të ndryshme për me i vërosa ata, ku shumë her kanë të du edhe me i përzi, dhe më thonë me i nga tru që në momentet kur kena me i kërku me i gjithë, ka me qenë me avështirë. Dhe më thona dhe rasti sotëm që janë varros në varezat të qytetit të në Prizren, ka qenë një tendencë për me i ngatru edhe me pas përzirje të eshtra. Kote fundit ka pas disa gërëmime, shtu që sot kena me pas se qka është ndodhë këtu në Tësëz, edhe kena me dëgju pak ma shumë për gërmimet që ka ndodhë ditëve të fundit në Prekaz, që tash kena me këqyrë me pyt dikën këtu prej punëtorëve edhe me marrë ndonjë informacion. Ta shina ato e po që gërmimet vëcion të vazhdu e onë këtu pran vetës se këm kushtrem garem prej komisionit qeveritar për personat e zhdukër. Për shëndetje kushtrem. Për shëndetje. Apo na tregën se që shion të shku punimet sot edhe a keni mëri me gjetë në një mostër ose diçka? Shtu, në zbatin të planit punës të komisionit qeveritar për personat e zhdukër, gjithmonë në koordinim me komisionin ekipët të institutit mjësigjore, pra ekspert një vërgjore të institutit mjësigjore, hetus nga njësit të përkasit e drejtërisë policisë për timin e krimit të luftës, gjithë një zbatim të urdhëresës nga gjykata kompetente, këtë as gjykata themelore për shënjës departamentin special, zbatim planit se që theksova, sot jemi e këthyër në lokacionin në Tësus të Prizrenit, për të kryer gërmimet e nevojshme vlerësuese, të cilat kanë filluar para ditë pranë mëngjes, dhe tani më është konfirmuar që është hasur në mbetje mortore ose eshtra, që potencialisht mund të përkasin viktimave të luftës, që mund të jenë ende në listën e personave të zhdukur. Në bazë të tyre që i keni gjetë, a mund na me pas ndonjë ide se sa persona mund të qenë? Kemi gjithmonë të kujdesshëm në prezantimin e statistikave, për shkak edhe të familjarëve, por edhe për shkak të hapave mësët nevojshme që janë të paraparë dhe me lisacionin voqi dhe praktikat dhe të retanishme në kultimin profesional, pra përshka këtë examinimeve më të tjeshme mjë kërrigjore, me qeshtra të zhvarosra do të rgoni sultimin sigjore dhe pas examinimeve të nevojshme kërrigjore, përfshirë dhe identifikimin për mes analizit e ADN-s, tek në atëherë mund përcaktohet numri personat të zhvarosur, numri viktima të zhvarosur dhe identitetet të yre. Edhe në këtë rast, momentin e identifikimit, sigurisht që si api pare se puna pare institucionet, do tjetë njoftimi familjeve për kace, për familjeve të personave të identifikuar, për pjekin e vazhdushme dhe institucionale të respektohet një drejt elementare fa këtyre familje, pra drejta për ditë fatën dhe mendodhe me të dashur të tyre, të rëmbyrë dhe zhdukur do në shumë gjatë luftës në Kosovë. Apo na të regon sa ku mënët me marë dheri verifikimi, për sa ku mëjna me kuptu se kush mënët me qenë? Ajo që betet në përgjësi në kompetencë të institucionet të rrgjithë Kosovës, sigurisht që do të adresohet me një afat optimal, do të mund të marrë pak më shumë kohë këtë procesit identifikimit për mes analizës të ADN-s, por me zitat ne jemi komunikim vazhdu shumë me kolegë nga Komisionin Ndërkombëtar, me që mostrat nga mbetën mërtore të zhvarosra, dërgojnë për analizës të ADN-s në Komisionin Ndërkombëtar për sona zhdukur, pa në laboratorit të tyre në mbretinë e Hollandës. Me zitat jemi komunikim vazhdu shumë edhe i vjavën haluar e shumë bëzbashkë me kryesusë të Komisionin Zotë Eodin, ta kem me përfajsusë të Komisionin Ndërkombëtar për në vizit atje, dhe jemi komunikim vazhdushëm që të bëhet përpjekje që të respektohen këto të mafatet dhe me një afat sa më të afërt kohor, për shkak dhimbjes madhe të familjeve të anktit pritjes, të bëhet përpjekje që të kemi sa më parë identifikimet. Pra, është çështje e procedurave profesionale mjekologjore, por ajo që është e rëndësishme është edhe them përkushtimi edhe profesionalizmi në nivelin e duhur, që gjitha këto raste trajtohen me prioritetin e duhur. Apo na tregon sot në çfarë hapësire janë gjetur? Janë gjetur me ndonjë varrezë që ka qenë më herët apo edhe në rastin e varrezave në Tësus Prizrenit, po edhe gërmimet që ishin do të thonë që ishin fokusuar ose realizuar atë procedurë javë ditë më parë në lagjin Albana poshtë të Prizrenit. Edhe gërmimet që janë kryer gjatë vitit në lagjin Mata apo Matëqend të Prishtinës, pastaj në lagjin Arbëri pa varrezave të qytetit të Prishtinës. Prezentojnë them një fakt ose një dhënë që kemi potencuar vazhdimësi, që forcat serbe gjatë luftës, pra forcat policore dhe ushtarake serbe gjatë luftës, kanë shfrytzuar ose përdorur hapësirat e varrezave të qytetit të mbarë, fshatrave të tjera të Kosovës, për të groposur ose po e them për shkak të familjarëve për të varrosur me zhvarrimin ka një procedurë, por në këtë rast ka qenë përpjekja tyre e forcave serbe të fshehen si gjurmë të krimit, prandaj kanë përdorur këtë hapësirë të varrezave për groposur kufomat e viktimave të luftës. Në raste të tilla,
mungesa informacionit besushme, mungesa informacionit sakta, sigurisht që do të sfidoj punën e institucioneve këtë rast kompetente, edhe Komisionin Qytetar, po edhe mekanizmave profesionalisë për Institutin Mjedisit Gjorë dhe Drejtoria Policisë për Hetimin e Krimeve të Luftës. Prandaj në raste të tilla, para realizimit të gërmimeve të nevojshme, gjithmonë them kryen ato përgatitje të nevojshme, kuptimin e takimeve konsultative, përgatitjen ndër institucionale, vizitat vazhdueshme në teren, pastaj shumë në sërmë theksohet atë shprehje në njëjën për Komitetin Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq, cilët përmes dhënave nga arkivat ndërkombëtare përgatisin disa raporte analitike për raste të caktuara, se ato ndajmë institucionin këtë as me komisionin qytetar, shërtojmë këto dhëna, na adresojmë të rekomandimin nga këto raporte analitike, pastaj veprohet në teren, kuptohet pasi sigurohet ato rrugëse nga gjykata kompetente. Pra gërmimi këtë as mbetet një nga fazat. Po pas se të arrim të gërmimi, ka një sër përgatitjesh, takimesh, analizim dhënave, shërbim të thellëshëm për të arritur deri tek puna që po bëhet tani, plus të pas parasysh edhe faktin tjetër që në raste të tilla, unë theksova që në fillim që jemi rikthy, me që në lokacionin shamë në të Kosovës është punuar vazhdimësi gjatë tyre vitev. Edhe nga institucionet Republikës së Kosovës, por edhe gjetje vazhdimësi ka pas. Nuk na tregove gjetje të sotme, a ka qenë në një hapësirë tjetër an varreza? Jo, është mes varreve të persona ose sotarve, domthonë që kanë vdekë natyrshëm dhe janë mbarosur nga familja. Çto dy mes që po thua, kanë qenë varret para luftës apo të mas luftës? Disa prej tyre janë edhe varret para luftës, që ne shpeshherë pastaj në analizën që po e them shërtimin përdorim si pika referencë për me pas saktë se si kanë ndryshuar pra kjo hapësirë e varrezave të qytetit këtë rast Prizrenit, po ndërkohë ka edhe raste që lidhen me varret, domthonë qytetarëve, njerëzve që kanë ndruar jetë edhe pas luftës. Prandaj, po shumë e rëndësishme theksohet fakti që gërmimet në hapësirë të tilla, në rast të ndërkohësisht të tilla, jo vetëm se duhet janë në nivelin profesional që nuk diskutohet, por edhe me kujdes të jashtëzakonshëm për të evituar çfarë dëgabimi të mundshëm. Kohët e fundit i keni pasur sa gërmime edhe në prekaz, apo na tregon pak për gjithë? Po, e njëjta situatë ka ndodhur në prekaz, ndërkohësisht në prekaz, domthonë hapësira që ka pas gërmime edhe është afër disa varrezave të fshatit, pra varrezat e vjetra të fshatit, edhe kjo hapësirë është shfrytzuar ose përdorur nga forcat serbe për groposjen apo varrimin e 30 viktimave të luftës. Nuk po e theksoj tash për cilët rast ose cilës masakër, për shkak të familjarëve, por në ditët e para të pas luftës, pra domthonë gjatë luftës forcat serbe kanë varros, kanë groposur këtë hapësirë 30 viktima. Dhe të para pas luftës ekipet mjekësore ndërkombëtare këta kanë qenë franceze, mbaz dhënave edhe qytetarëve, kanë arritur zhvarrosin disa nga këto viktima kanë arritë të zhvarrosen vetëm 27 për tyne. Në atë kujë kanë gjithë vetëm 27, po jo të gjitha, për shkak se po flasim prapë për një hapësirë që është afër varrezave dhe për të evituar çdo gabim të mundshëm kanë zhvarrosur vetëm 27. Me metodë tradicionale, pra pa përdorimin e ADN-s, kanë arritë të identifikojnë disa nga 27 viktima, këtë rast kanë arritë me identifikuar vetëm 23 nga këto viktima dhe 4 viktima janë rikthyer në lokacion. Për shkak se nuk kanë pasur zgjidhje se si të veprohet më tutje. Kur janë rikthyer në lokacion, janë ndonë shënime të nevojshme, pasta ekipën ndërkombëtare të turnikut janë rikthy prap në kuptimin e gërmimit lërzues dhe kanë arritur nga 4 viktima të zhvarrosin vetëm 2. Kjo është në bazë dhënave ne që kemi shërbuar, që kemi analizuar. Dhe arsye pse jemi rikthyer në lokacionin e prekaz, jemi rikthyer në kërkim edhe në përpjekje për gjetje zhvarrosje mbetje mortore të 5 persona. 5 viktima të luftës, që vazhdojnë të listën e personave. Keni qenë do i kërku 5? Po, a dihet afër, a dihet, a keni mujt me ju afru numrit 5? Apo? Gërmimet të dje kanë përfunduar me gjetjen e dëshvarose në minimumit 3 persona. Po them minimumi me që procedurat e nevojshme me të tjeshme, mjeku ligjor do të përcaktojë numrin e vendit të zhvarrosë. Pra, në rastin prekaz nuk përjashtohet mundësia se ne do të rikthehemi sërish në ditën e vjetër, por pasi të kryejmë një lloj them rivlerësimi të dhënave që ne posedojmë si institucione. Apo na tregon këtë vet, a ka pas ndonjë verifikim të ndonjë të eshtrave të dikujt që ju ka ndërzu familjë? Po, ka pas edhe rastet të rivarimit të gjatë vitit, cilat siç e theksovan më parë, sigurisht që si aktivitet këtë rast ose si hapi parë që kryhet ose realizohet nga ana e institucionit është njoftimi i familjeve të institucionit. Sa ka qenë numri afërsisht a deni numri i personave verifikuar? Po, personave të identifikuar përmes analizat dënës, dikun janë të paktën 9 persona të identifikuar që kemë pranuar raportet e dënës. Por, do të me theksu një fakt, raportet e dënës që po i pranojmë tani, flasim për rastet e personave ose eshtrave mbetje mortore të zhvarrosura gjatë këtij viti, por edhe rastet e mbetje mortore të zhvarrosura nga vitet paraprake. Pra është vështirë të bëhet kjo lidhje që janë zhvarrosur 20 persona dhe kemi 20 identifikime. Sepse siç e thash është çështja pasaj identifikimit të varet nga procedurat e nevojshme, edhe ekzaminimi mikrobiologjore, por edhe çështjet e laboratorit të ADN-s pra të kolekt në komisionin ndërkombëtar për sanitet. Pra është vështirë të kalkulohet ky rezultat në brenda soazave të një ose një periudhe kohore një vjeçare. Pra kemi nën identifikime,
Kemi shpejti besoj do të presim edhe ndikime të reja me takimet që teksova gjatë javës kaluar që kemi pas bashkë me kryesuesin e komisionit qytetar zotin Hoti edhe vizitën që kemi realizuar në institutin në komisionin ndërkombëtar për persona të zhdukur. Janë diskutuar edhe mosët tjera që janë dërguar nga mbetjet mortore të do të zhvarrosen në territorin e Blizës Kosovës. Gjatë kësaj periudhe kohore, pra gjatë viti, apo edhe nga mostrat e mbetjeve mortore që janë dërguar nga gjatë procesit të inventarizimit. Procesi i inventarizimit në kupton shërtimin ose të gjitha mbetjet mortore që vazhdojnë të jenë në morgun institutit mesigjore, si të pa identifikuara. Pra, mostrat që janë dërguar për analizën e dënës, disa prej tyre dërkohë nën raportin, nën identifikimin e kemi pranuar këtë vit, jemi në pritje të identifikimeve të reja dhe besoj shumë shpejt njëmë jemi do të ketë identifikime të reja, por prapë thash, po e theksoj vazhdimsi që mund që ne pranojmë një identifikim, mund që përcaktohet identiteti i viktimës nga ana e antropologëve në kolegjor, puna po që bëhet njoftohet familja personit të identifikuar dhe pastaj do të jetë në drejtën e familjes për vendosje edhe për datën e rivarrimit, por edhe në qoftë se dhënat do të ndahen ose do të jenë publike. Meç kemi edhe raste ku njoftohet familja që është identifikuar familjarët e tyre dhe presin për shembull datën e rrëmbimit ose datën e zhdukjes ose përjetuarjen e masakrës si datë pastaj edhe të rivarrimit. Pra në këtë rast institucionet veprojnë gjithmonë sipas kërkesave ose në përpjekje për të respektuar kërkesat e drejtat e familjes dhe familjarëve të personave të zhdukur. Shtremna të falenderojmë shumë ty edhe krejt ekipës punuese, ju dëshirojmë sa më shumë sukses. Falënderit dhe... gjithmonë e ndjem për obligim, si krahas domethënë vlerësimit të punës që po bëhet nga institucionet të Republikës së Kosovës, nga Komisioni Qeveritar, nga Instituti Mesnjor, nga Drejtoria e Policisë për Krime të Krimeve të Luftës dhe nga mbështetja vazhdueshme të jashtëzakonshme që kemi edhe nga partnerët ndërkombëtar, këtë as pranëshmian edhe ekspertë e ULEC-it janë përfaqësues të Komitetit Ndërkombëtar të Gjithë Kuq, pastaj tek Kosova analiza dënës që ofrohet pa ndonjë kosto për shtetin e Kosovës nga Komisioni Ndërkombëtar për Personat të Zhdukur. Gjithnjë falënderim të veçantë duhet shprehem për familjet e familjarët e personave të zhdukur, cilët për kundër dhimbje së madhe, që aty në 4 vite, për kundër aktit të prigjës gjithmonë kanë qenë gatshëm dhe kanë bështet punë në institucionet, punë në Komision Qeveritar të Sanërdukur, por pashmanshëm do të me falindru dhe gjitha mediat gazetartë, që dhe kanë për cilë punë në institucioneve, pra kanë luajtur një rol të zakonshëm edhe në rritje transparencës të punës që po bëhet, por edhe në ndihmë të punës me që e theksova vazhdimësi, që mungesë këtë proces, sfidë këtë proces, është mungesa informacioneve të besueshme. E di që mungesa e informacionit besueshme para zgjatash ndërlidhet me mungesën e bashkëpunimit të palës sërbe. Prandaj është edhe kërkesë së matutjeshme këtë rast edhe për partnerë ndërkombëtar që vazhdohet matutje edhe me trysnin presion ndaj palës sërbe për të qenë më bashkëpunues këtë proces. Dhe bashkëpunimi në këtë proces i bie për të hapë dhënat ose ndarë dhënat nga arkivat e tyre dhe për të vënë dispozicion të procesit dhënat nga arkivat e tyre. Faleminderit shumë. Faleminderit për mundësinë.